Atëherë jam e mjekën Fabiana Deda, mirë se erdhe në studio me mua. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Atëherë, rreziku i diellit të Marsit është gjithmonë e kemi dëgjuar. Personalisht ndoshta edhe nuk e kam kuptuar shumë se prap ne nuk e ndjejmë atë diellin e fortë siç është Vera. Dhe ku qëndron rreziku? Atëherë dielli i Marsit quhet në këtë mënyrë sepse është pikërisht muaji në të cilin fillon të rritet intensiteti i rrezatimit diellor. Pra, nuk është me të njëjtin intensitet patjetër si gjatë verës, por fillon e rritet në krahasim me muajt e mëpërparshëm. Kështu që le të themi kjo është ajo shpreha që ne themi muaji i Marsit ose dielli i Marsit. Sepse në momentin që rritet intensiteti diellit, patjetër që kemi shumë risqe që fillojnë e vinë bashkë me këtë rritje të intensitetit, duke filluar që nga më të thjeshtat, që janë njollat kafe ose plakja e lëkurës, dhe duke vazhduar deri tek tumoret e lëkurës, të cilat një ndër risqet kryesore për shfaqjen e tyre është pikërisht ekspozimi në diell. Por kur neve nuk e ndjejmë nxehtësinë e diellit, sërish duhet të mbrohemi? Patjetër që po, sepse ka diçka, intensiteti i diellit është diçka që patjetër nuk është njësoj në çdo muaj të vitit, por është i pranishëm. Dhe duke qenë se ne nuk kemi një matës që në mëngjes të ngrihemi dhe të masim se sa është intensiteti i diellit sot, është një mas parandaluese ose një mas mbrojtëse që ne mos të jemi të ekspozuar ndaj këtij rrezatimi, është që të vendosim kremin e diellit çdo ditë, pavarësisht ndjejmë apo jo këtë lloj nxehtësie në lëkurën tonë. Është një pikpyetje shumë e madhe midis diellit, midis kremit mbrojtës pra ndaj diellit me 30 SPF dhe 50 SPF. 30-a ndoshta është më e përdorura, ndërsa për 50-ën gjithmonë dëgjoj pikpyetje të ndryshme, qoftë edhe nga mjekët dermatologë. Do të thonë, çfarë më thot njëra nuk më thot tjetra për mbrojtjen 50 SPF. Atëherë, në fakt është ndryshimi midis një SPF 30 dhe një SPF 50 është thjesht kozgjatja. Nuk ka asnjë lloj ndryshimi tjetër. SPF-ja 30 zgjat shumë më pak mbrojtja, që do të thotë zgjat më pak se sa një orë. SPF-ja 50 ka një mbrojtje pak më të gjatë që shkon deri në 2 orë. Është vetëm kozgjatje, nuk ka asnjë lloj ndryshimi të gjitha mitet e tjera. Dhe jo, depërtimit të në mënyrë absolute jo. Pra, thjesht është kozgjatja e kësaj tjetër tash. Dhe është kozgjatja e mbrojtjes që bën kremi në lëkurën tonë. Këshillojmë një SPF 30 duke qenë se le të themi gjatë periudhës së pranverës ose qoftë gjatë vjeshtës nuk kemi një ekspozim shumë të madh dhe shumë të gjatë në diell dhe propozojmë një SPF 50 gjatë muajve të pranverës dhe të verës duke qenë se dhe ekspozimi jonë ndaj diellit gjatë tyre muajve rritet. Pra që thjesht kozgjatje e kremit, nuk ka benefite njëri apo tjetëri. Dhe si pas udhëzimeve, kremin duhet ta përdorim çdo 2 orë, apo jo? Po. Në mënyrë absolute po, në qoftë se jemi në kontakt me diellin, pra në qoftë se ne jemi në xhiro, në qoftë se ne jemi në plazh mbi të gjitha, duhet që ta vendosim çdo 2 orë. Në qoftë se ne pas 2 orësh nuk e riaplikojmë këtë krem dielli, do thotë që nuk jemi të mbrojtur. Pra ka ikur totalisht efekti atij kremi që ne kemi vendosur. Patjetër, në qoftë se jemi në ambiente të mbyllura, pra në qoftë se ne duhet të shkojmë në punë dhe e vendosim para se të shkojmë në punë, gjatë ditës jemi në ambiente të mbyllura, nuk është e nevojshme që ta riaplikojmë. Është e nevojshme që ta aplikojmë gjatë stinës së verës 10 minuta, 15 minuta para se të dalim nga puna. Se zakonisht dalim në orën 4 ose në orën 5, po, ku gjatë verës praktikisht. Kryesisht për gjithë ato zonja që punojnë administratë, që hynë në orën 8 dhe dalin në orën 4, e kanë vendosur kremin e diellit në mëngjes, ndërkohë janë brenda, funksionon më ky krem? Atëherë dalin nga shtëpi, jo, nga zyrat në orën 4 pas jo, dite? Në orën 4 pas dite praktikisht ajo që thash më përpara nuk ka më mbrojtje lëkura. Kështu që po. Dalin nga zyrat. Është e rëndësishme që 15 minuta, 10 minuta përpara se të dalim nga zyrat të vendosim kremin e diellit dhe të dalim. Po drita e kompjuterit dhe e telefonit, a mund të shkaktojë njolla sepse e dëgjojmë shpesh edhe këtë? Është një faktor që mund të ndikoj, jo aq i fortë sa rrezatimi ultraviolet UVA dhe UVB i diellit, por është një faktor i cili sidomos tek persona dhe tek lëkurat, të cilat kanë tendencë për të bërë njolla ose që kanë atë njollën e famshme ose patologjinë e famshme me melazmën, e intensifikon këtë njollë. Pra tek personat që janë të predispozuar ka një ndikim shumë të ulët se sa rrezatimi diellor. Po këto projektorët që kam unë këtu në studio që jam çdo ditë. Jo.
Jo, në mënyrë absolute jo, jo. Drita të, jo, nuk ndikon. Nuk më kryon njolla. Është rezatimi i kompjuterit, pra është drita blu ajo që përmendëm më parë, por rezatimi i studios në mënyrë absolute je e sigurt këtu brenda. Okej. Mirë, tipet dhe llojet e lëkurave të cilat preken më shumë nga njollat, pra sepse unë personalisht kam parë disa persona të cilët nuk e kanë fytyrë me shumë njolla edhe nëse janë më shumë të ekspozuar se mua për shembull. Absolutisht, ka disa faktor përveç ekspozimit që ndikojnë në formimin e njollave. Së pari është tipi lëkurës. Ne kemi 6 lloje lëkure, nga lëkurat më të çelta, pra që janë ato lëkurat e bardha me sy boqelli, me flok bjond, pra praktikisht fototipi 1 ose 2 që jeni dhe ju, dhe janë lëkurat më të errta. Lëkurat më të çelta kanë tendencën për të bërë më shumë njolla në ekspozimin e diellit, dhe ky është faktori kryesor që neve na ndikon shojmë më shumë njerëz me lëkurë të çelët që kanë njolla se sa njerëz me lëkurë pak më të errët, dhe faktor të tjerë janë dhe pjesa e balancave hormonale. Pra, sidomos tek femrat, ne shohim që kanë një tendencë për të bërë hiperpigmentime ose njolla më shumë se sa tek meshkujt. Dhe këtu futen në lojë ose ndikojnë të gjitha hormonet ose disbalancat hormonale që një individ mund të ketë dhe që kontribuojnë në formimin e këtyre njollave. Po meshkujt se s'bëhen me njolla meshkujt. Pikërisht për arsyen që përmenda. Sepse pra ka një numër, ka një disbalans shumë të madhe midis njollave që formohen tek meshkujt dhe tek femrat, sepse femrat janë në ndikimin e hormoneve progesteron dhe estrogen gjatë gjithë kohës, ndërkohë që meshkujt këtë lloj faktori risku ose predispozues që formon njollat nuk e kanë. Dhe lufta më e madhe duket sikur është me njollat sesa me aknet ndonjëherë. Pra, sepse janë po themi dy pikat më të dopta të vajzave dhe të grave të cilat kërkojnë gjithmonë ta kenë të rigjeneruar në lëkurën e tyre. Po, aknet dhe njollat. Aknet... Cila është më e vështirë për të luftuar? Njollat. Njollat për një arsye të thjeshtë sepse kërkojnë shumë kohë për t'u trajtuar. Gjithashtu dhe aknet, por aknet në përgjithësi ne kemi një faktor që indikon që i shkakton dhe e korrigjojmë faktorin. Ndërkohë që tek njolla ne mund kemi një lëkurë e cila ka predispozit dhe genetika ndikon në mënyrë absolute. 50% e të gjithë njerëzve që kanë njolla kanë e sigurt që kanë një genetika? Të afërm, po, një të afërm që ka familjar që vuan po të njëjtën patologji. Kështu që është shumë e vështirë që të mbash në kontroll një lëkurë e cila ka njolla dhe që trajtimet zgjasin në kohë sesa një lëkurë që ka akne, të cilat për hir të vërtetës ne i shohim kryesisht në moshat e adoleshentëve dhe pak më pak në moshën adulte, por ka një shkak i cili trajtohet. Në rastin e njollave është më e gjatë koha dhe mirëmbajtja, sepse njolla mund të trajtohet, por mund të rikthehet shumë lehtë në momentin që ne lëm trajtimet ose dhe kujdesin në mënyrë maksimale me kremin mbrojtës. A mundemi t'i eliminojmë njollat për një sezon dimror, pra sepse dim pak a shumë kohën në të cilën neve mund të kryejmë këto trajtime, po themi në dorë deri në shkurt apo jo? Deri në shkurt, po, është vërtet. Marsi është muaji për shembull që mund të kryejmë trajtime? Për njollat jo, do thoja deri në mes të Marsit është maksimumi që ne mund të bëjmë ndonjë trajtim specifik për njollat. Mund të ndihmojmë me trajtimet, por nuk mund të trajtojmë që të themi tani ne mund të trajtojmë një njoll. Pra nuk është muaji optimal për të ndërmarrë një trajtim të tillë. Dhe për të rikthyer pyetjes, a mund të luftojmë njollat, i eliminojmë për një sezon dimror? Këtu le të flasim se për çfarë njollë flasim, sa vite ka kjo njollë që është në lëkurën e pacientit, a është në ndikimin e hormoneve, ky pacient, sidomos tek femrat postmenopauz, është akoma më e vështirë të trajtosh një melazëm, ose tek femrat që kanë kaluar një shtatzani. Por gjithsesi, mund të trajtojmë gati 70-80% të njollës në një sezon dimror. Dhe pastaj ta mbajmë në kontroll gjatë verës. Me çfarë trajtimesh? Vetëm kremra apo dhe trajtime të tjera paksa më specifike? Jo, me trajtime të tjera më specifike. Kremrat është ajo që përmenda që arrin të mbajnë në kontroll atë që ne kemi arritur me trajtime. Ka trajtime më specifike që do të thotë janë trajtimet me pilingje, që është TCA-ja, është një lloj acidi dhe acidi glikolik që përdoren me seanca, janë trajtimet me lazer, janë trajtimet me dritën IPL, pra ka trajtime të ndryshme, mezoterapi të ndryshme që kanë në përbërje të tyre vitaminën C dhe e agjent
të tjerë depigmentues, të gjithë këto janë trajtime të cilat bëhen në klinik, bëhen sipas një protokolli të caktuar dhe optimalia është gjithmonë kombinimi në varësi të rastit që kemi përballë, sepse jo çdo rast trajtohet njësoj, pra sepse ne dëgjojmë një trajtim dhe mendojmë që ai trajtimi trajton të gjithë njollat ose të çdo lloj njolle që ne mund të kemi në lëkurë. Në fakt bëhet vlerësimi paraprak dhe pastaj përcaktohet një protokoll specifik individual për trajtim. Dhe trajtimi peeling, që është trajtimi le themi më i përdorshëm nga të gjithë. Ka nivele dhe ky lloj trajtimi apo mund ta përdoret të gjitha tipet e lëkurave? Jo, ka nivele. E para, peeling është procedura, se çfarë acidi përdorim, pastaj peelingu përdoret qoftë për njollat, e përdorim për aknet, por janë acide komplet të ndryshme, e përdorim për gjenerimin e lëkurës, kështu që në varësi të llojit të lëkurës ne përcaktojmë acidin që do të përdorim në këtë procedurë peeling dhe gjithashtu dhe thellësinë që do trajtojmë. Kemi peelingje që janë shumë sipërfaqësore, kemi peelingje që shkojnë deri në shtresën e mesme dhe të thellë të lëkurës, të cilat patjetër duhet kemi pa kujdes, nuk bëhen nga të gjithë, duhet vlerësuar paraprakisht tipi lëkurës në qoftë se mund të bëhet apo jo, se mund të bëjmë dëme. Cili është niveli më i lartë i lëkurës, pra kur neve ngacmojmë me anë të këtyre trajtimeve siç është peeling, se peeling le të themi që është një zhveshje e lëkurës sipërfaqësore apo jo, një shtresë. Po, një shtresë të lëkurës. Në cilën shtresë mund të ndërhyjmë në lëkurë? Deri në shtresën e mesme. Pra ne mund të bëjmë deri një peeling i cili arrin deri në shtresën e mesme dhe në lehtësisht në shtresën e thellë të lëkurës. Pra shumica e peelingjeve veprojnë në sipërfaqe, në epidermën e lëkurës që shtresa më e sipërfaqshme e lëkurës dhe peelingjet më specifike dhe më të thellë që bëjnë atë djegjen dhe që e shohim lëkurën që zhvishet, janë peelingjet që shkojnë deri në shtresën e mesme. Dhe ajo që ndoshta dhe mua më bën përshtypje dhe që kam shumë pikpyetje dhe kam dëgjuar nga të gjithë është djegja. Ndoshta me lazer mund të bëhet djegja e shtresës së lëkurës? Me lazer dhe me peelingjet që përmenda, peelingjet që shkojnë deri në shtresë të mesme, që është acidi trikloracetik. Djegje në gradë të lartë, jo. Po, atë, absolutisht, absolutisht lazeri. Domethënë është që mund të rish 10 ditë brenda në shtëpi. 10 ditë brenda, po, është lazeri që është një lazer specifik, jo të gjithë llojet e lazerave, është lazeri CO2. A është i rrezikshëm ky? Është i rrezikshëm në qoftë se bëhet në muaj jo të përshtatshëm, në qoftë se pacienti nuk ndjek të gjitha këshillat që do të thotë që të rrinë në shtëpi 10 ditë dhe mos të shohë dritën e diellit. Vërtet, sepse në qoftë se del dhe është në kontakt me ekspozimin e diellit, atëherë mund të bëjmë dëme më të mëdha se sa ato që do trajtonim, dhe në qoftë se bëhet nga individ të cilët nuk janë të licencuar, le të themi, për trajtime të tilla, sepse mund të bësh djegje të cilat shkojnë në shtresa shumë të thella dhe dëmtojnë. Dhe me këtë djegje me një seancë kemi mbyllur aty historinë e njollave të në fytyrë? Përsëri do thoja. Apo përsëritet ky si proces? Ky si proces përsëritet ose jo në varësi do thoja të njollës për të cilën po flasim. Po flasim për një njoll, po flasim për një njoll me lazme e cila është e përhapur në gjithë fytyrën, po flasim për disa njolla të cilat kanë vite në lëkurë, në varësi të kësaj anamneze ose historiku që ne marrim nga pacienti ose të patologjive shoqëruese që mund të ketë, ne vendosim në qoftë se nevojitet vetëm një trajtim, nevojiten dy maksimumi 3 seanca në një sezon, sepse nuk bëhen më shumë, apo nevojiten dhe kombinime me trajtime të tjera, pra pasi ne bëjmë një djegje, kombinojmë dhe disa trajtime të tjera që janë shumë pak invazive. A e kuptoj. Po flokët mund t'i mbrojmë nga dielli i Marsit apo Nga dielli i Marsit, jo, do thoja. Me kalimin e muajve, pra në periudhën e verës dhe sidomos në periudhën që jemi të ekspozuar në plazh, po, do ishte mirë që të përdornim një spray mbrojtës dhe për flokët. Por, dielli i Marsit për flokët nuk është aq dëmtues dhe aq domethënës në ekspozim. Dhe diçka tjetër për ato personat të cilat kanë quka. Po. Me ato çfarë ndodh? Quka në përgjithësi në qoftë thjesht mbrojtës, mbrojtës që mos të shtohen dhe mos të formojnë njolla. Në përgjithësi quka nuk trajtohen. Pra janë hiperpigmentime të cilat pacientin është lloji lëkurës që ka tendencën nuk zhduken. Quqat janë aty dhe mbrohen në mënyrë patjetër mbrohen sepse një person i cili ka quka do thotë që ka një lëkurë fototip 1-sh, do thotë që ka një lëkurë shumë të ndjeshme, do thotë që mund të bëj edhe tumore të lëkurës. Kështu që këta persona janë ato më të riskuarit që duhet bëjnë një mbrojtje maksimale ndaj diellit. Dhe nishanet janë po ashtu një shqetësim, le të themi, për hapja e nishaneve. Si mund t'i
mbrojmë ose a mund t'i heqim rradh të parë? Nishanet, ka metoda për t'i hequr? Jo, nishanet nuk hiqen në momentin që nuk ka indikacion për t'i hequr, sepse nishanet patjetër ne bëjmë një kontroll me dermatoskop të nishaneve që normalisht po futet tani si një edukat e jona që të bëhet një herë në vit. Nishanet që shkaktohen nga dielli dhe që merren zakonisht gjatë sezonit të plazhit e kam fjalën, no? Jo për nishanet që janë të lindura. Atëre, në qoftë se flasim për nishanet që dalin gjatë muajit të plazhit, po flasim kryesisht për njollat përsëri, pra për hiperpigmentime të lëkurës. Në pjesën e kurrizit janë më shumë të shpeshta, po, pra, në pjesën e parakraut ndoshta. Absolutisht, sepse janë zonat që ne po, sidomos janë më të rrahura nga dielli, mund të kemi bërë djegje, qoftë në fëmijëri, sipas e diellit dhe kjo shton pjesën e njollave, por janë njolla. Në qoftë se del një nishan gjatë stinës së verës dhe identifikohet që është nishan, ai duhet kontrolluar në mënyrë të menjëhershme sepse mund të jetë i rrezikshëm. Pra gjatë verës nuk na shtohen nishanet, na shtohen njollat. Në qoftë se shohim që po na del ndonjë nishan, atëherë duhet të shqetësohemi në mënyrë serioze dhe duhet ta kontrollojmë. E kuptoj. Mirë, të falenderoj shumë që ishe në studio me mua dhe që na solli kaq shumë informacion. Të falenderoj gjithashtu. Miqtë dashur, kjo ishte pasdita për sot. Bashkë do të shihemi sërish nesër në të njëjtën orë, transmetim të drejtë për drejtë këtu nga Radio Televizioni Publik Shqiptar me mua Gerta Gixharin. Miru pafshim, deri atëherë, shihemi 17:05 këtu.